Mësues për gjithë Shqipërinë, Rama aplikimet përmes Albania në datat 2 dhe 16 qershor. Aplikimet në platformën Mësues për Shqipërinë 2005-2025 do të hapen në datën 2 qershor, ndërkohë që të gjithë interesuarit për të përfshirë në sistemin arsimor kanë afat të aplikojnë përmes Albania deri në datën 16 qershor. Kryeministri Edi Rama bëri të ditur se për kandidatët që kanë dhënë provimin e licencës në maj 2025 ose janë në proces licencimi, afati aplikimi do të jetë nga data 13-23 qershor 2025. Sipas kritereve të publikuara nga Ministri i Arsimit dhe Sportit, kandidatë interesuar aplikon në drapin ku kanë vendbanimin e përhershëm dhe ka të drejtë të përzgjedh deri në 3 ZVAP ku dëshiron të punësohet. Po ashtu kandidati që zotron më shumë se një licencë ka të drejtë të konkurrojë në profilet sipas licencave përkatëse duke bërë aplikimin për vete dhe secilin licencë. Ndërkohë, për ata që dëshirojnë të punojnë si mësues në dispozicion ose si mësues ndihmës, krahas aplikimit për profilin përkatës, duhet të zgjedhin dhe opsionin mësues në dispozicion ose arsim special. Portali Mësues për Shqipërinë u krijon po ashtu mundësinë kandidatëve që kanë dhënë provimin e licencës dhe kanë rezultuar të suksesshëm të përzgjedhin nëse duan të ruajnë pikët e testimit apo të kërkojnë të ritestohen për këtë portal. Në fazën e parë do të bëhet vlerësimi i dosjeve të aplikimit për plotësimin e kritereve ligjore. Kandidatët kanë të drejtë të bëjnë ankimimin për vlerësimin me pikë dhe verifikimin e dosjeve për kualifikim. Ndërkohë që në vijim, Komisioni i Vlerësimit të Dosjeve shqyrton ankesat dhe konfirmon kandidatët e kualifikuar të cilët futen në testim apo bartin pikët e portalit 2024. Faza e dytë përfshin testimin e informatizuar, ndërkohë që Qendra e Shërbimeve Arsimore duhet të nxjerrë rezultatet e testit të informatizuar brenda datës 31 gusht 2025. Lista përfundimtare e kandidatëve së bashku me renditjen e tyre është gati brenda datës 2 shtator 2025.